punë mba. Ernest Gjoka është prezantuar edhe zyrtarisi numri 1 i bankinës e flamurtarit, një post që do të ambaj për 6 muaj me opcion edhe për një vit, në rast se arrin rezultate pozitive. Në fjallin e ti për para lojtarve, tekniku kërkoj bashkëpunim dhe marjen e përgjegjësive për të arritur objektivat që ka klubi. Besoj që unë së bashku me ju, do arrin të kthejmë çdo gjë për të mirë në punës. Ju besoj keni parasysh përgjegjësin që keni, për të ardhë dhe për të marrë çdo gjë që kemi diskutuar dhe ju e dini qëllimin dhe objektivat e këtij klubi të madh. Kryebashkiaku i Vlorës Fitim Gjika dhe një është faqi besim të cilësitë e grupit duke etiketuar si më të mirin futbollin shqiptar, ndërsa dha shenja rikthimi në postin e presidentit, duke e kushtëzuar atë me një fitore të flamurtarit në Durrës këtë fundjavë në Kupën e Shqipërisë. Ndeshja me Durrësin është të dielën, stërvituni, punoni, shkoni fitoni në Durrës për të më rikthyer mua si president të ekipit, por ajo që është kryesorja për t'i dhënë emër flamurtarit dhe njëkohësisht për të mbyllur gojët që dyshojnë te cilësitë tuaja. Ernest Gjoka është tekniku i tretë për këtë sezon te flamurtari pas Shkëlqim Muçës dhe Juan Sanchez Rubio. Shumë larg vendit parë në renditje në Superligë, objektivi për teknikun e ri mbetet Kupa e Shqipërisë dhe një vend në Kupat e Evropës.